krijimit e pranvera nuk mund të më sypyes cili është kujdesi që duhet t'ia kushtojmë veshjes sepse dolëm nga dimri, patëm disa ditë të nxehta thuajse vere dhe ja u kthyem sërish në temperatura të ulta deri në 2 gradë Celsius, cili është dëmi që mund t'ia shkaktojmë vetes me veshje jo të duhur. Po ftofjet, ftofjet janë ato që shumë shpesh ndodhin në pranverë. Në fillim të emisionit përmendëm edhe rënjën e imunitetit, zbrazja depove të vitaminave, mineraleve, të cilat ndikojnë në rënjën e qëndrueshmërisë së organizmit, një lodhje të përgjithshme që manifestohet në një formë të depresionit, të zhgënjimeve të shumta. Mirëpo këto janë këtë kaluese nëse mbushën depot prapë edhe kthehet bëhet ai ekuilibrimi makro dhe mikronutrientëve mbrana në organizëm. Ndërkaq sa i përket veshjes, duhet pasur kujdes nga dimri kur të kalojmë në pranverë. Mund të na mashtrojnë ditën e nxehtë. Mirëpo duhet pasur kujdes që veshja të jetë ashtu si në dimër që kemi pas bisedu, të jetë shtres-shtres. Jo një xhemper edhe një majic, del, ndjersitësh, hek e xhemperi, ftofësh. Po të jetë shtres-shtres. E hek njënën, e hek tjetër, dhe sa të gjena temperaturën normale. Do të pasur kujdes ndjersitjet që mund të bëhen, për një herë mund të ketë edhe ftofje, edhe atëherë sidomos ato majicat e pamukta që e mbajnë lagështinë, ato bëjnë që të tërheqin të ftoftit edhe të vijnë te problemet shëndetësore. Të ndalim mëngjes është ftohtë ndërkohë që gjatë ditës bën jashtëzakonisht vab dhe është vështirë të isolojmë veshjes. Po, mandej është problemi tjetër, për shembull ngërmi. Aty në rrugë të rrok dielli është shumë nxehtë. Po. Si ty ndërhije që ti se kije, po dielli kije dhe hije, atëherë aty të rrok të ftoftit. Për këtë arsye është mirë që shtres, rrobe të holla, po disa shtresa të vishë.